Në të premten e fundit e Ramazanit, ku përkon edhe me rastin e natës e kadrit, me fty i Shkodrës Imam Muhammed Sytari nga Xhamia Parrucës, përcoli mesazhe për gjithë besimtarët musliman. E falenderojmë Allahun Azza wa Jell që na bani të mujtun me agjeru mujnë e mallushëm të Ramazanit. Ati i për ulemi që na e bani nasib me e prit natën e partë të këti muaj të begat duke e shiju thirjen e pejgamberit alehi salatu wa salam i cili urnën dhe thotë, Men sama Ramadana imanen wa ihtisaban, ghufira lehu ma të qaddeme min dhembi. Ai që agjeron Ramazanin me besim edhe bindje, do t'i fshihen dhe do t'i falen të gjitha gjunahet e ti. A nuk është kjo thirje të dashurit e mi, thirja ma e bukur që na kanë nëgju veshët e zemrës dhe shpirtit, një thirje që na merë përdore për t'jetu me dignitet dhe fisnikërinë e islamit, Sytari unë dalë edhe të kërëndësia natës e kadrit. Kjo natë ka një veçori mi të gjitha netët e jetës suaj o besimtarë. Cili prej nesh i jeton njimi muaj, 83 vite e kusur, një natë ashtë ma e madhe se sa peshorja e kret jetës, nëse besimtari din me e shfrytëzu atë natë dhe me u afru, ne përmjet saj drejt dashnisë Allahut Azza wa Jell dhe me e përvetësu atë në vetën e ti. Një natë si një shans i mrekullueshëm hynor për të na transformu, për të na pranu, për të na vesh me pelerinën e bardhë. Nata Kadrit është nata më e bekuar dhe më e begat për çdo besimtar musliman. Sipas fesë islame, Nata Kadrit është nata në të cilën kanë zbritur ajetet e para të Kuranit. Kurani filloi të shpallet në këtë natë, prandaj edhe quhet Natë e Bekuar.